Sot bota është duke u tundur dita më ditë nga ngjarjet e ndryshme. Musiku një barkë që zën furtunat e detit. Po ta vrim botën me një shikim të asnjëanshëm. Do të shohim se sa fort janë larguar qetësia dhe fatbarësia, që janë qëllimi i qytetërimit dhe janë bërë ëndra në këtë shekull. Ishin kohë të vështira për Shqipërinë. Pas 27 viteve përpjekje për të konsoliduar shtetin, më 7 prill 1939, Shqipëria mori një goditje tjetër, u pushtua nga Italia fashiste. Por, për shumë shqiptar patriote më ndjen dritur, oshtimet e kësaj lufte të re që po fillonte pikërisht nga Shqipëria, ishin thirrja për bashkim, thirrja për zgjimin e ndërgjegjes kombëtare, thirrja e atëdheut për të shpëtuar nga robëria. Një prej tyre ishte Hafiz Ali Kraja, një patriot, dietar dhe personalitet me kulturë të gjerë, që gëzonte respekt jo vetëm në qytetin e Shkodrës, dhe jo vetëm në rrethin e muslimanëve, por në të gjithë Shqipërinë nga të gjitha besimet. Hafiz Ali Kraja lindi në Shkodër në vitin 1900. Aty mori edhe mësimet e para dhe edukatën e një familje patriotike ulqinake, e nderuar në rrethin shoqëror të qytetit. Vazhdoi studimet në Kairo, në një nga qendrat universitare më të njohura të botës, Ezheri, ku përfundoi me rezultate të shkëlqyera 3 fakultete: teologji, filozofi dhe jurisprudencë. E mandej filloi njohuritë edhe në shkencat eksakte. Pas kthimit në Shkodër, në vitin 1924, Myftinia e Shkodrës e caktoi teologun e ri të shërbej si hoxh në xhamin e Plumbit, Parrucës, Fushçelës e xhami të tjera. Martesa me Zenepen në vitin 1931 ju dhëroj 2 djem dhe një vajz, Asimin, Mediun dhe Pelekun. E shoqja Zenepja jo vetëm nderon të figurën e një kleriku të lartë si Ali Kraja, por u bën mbështetja e tij kryesore në ditët e vështira dhe me shumë mund, arriti t'i përballoj të këqijat që do t'i pasonin për familjen e tyre. Njeriu që vërtet meriton të quhet kështu është Elteri i saj zemre dhe i ati shpirti, që qëndrojnë si një burim i vetëm i disa ngjarjeve të bukura, i ndjenjave, i vetëdijes, i mendjes dhe i logjikës. Zotruesi 6 gjuve të huaja, Ali Kraja ishte hulumtuesi palodhur i dijeve njerëzore, akumuluar prej mijëra librave në raftet e bibliotekës së tij. Me natyrën e tij gjithmonë paqësore, me dashuri e respekt për Zotin, njerëzit dhe natyrën, dhe me zjarrin e adetarizmit në shpirt, ai kontriboi në zhvillimin dhe konsolidimin e shoqërisë shqiptare dhe pajtimin e mosmarrveshjeve dhe konflikteve të ndryshme mes tyre. Dy ditë pasi Shqipëria ishte pushtuar nga fashistët italianë,
Në portën e madhe të shtëpisë ku banonte Hafiz Ali Kraja me vëllezrit dhe familjet e tyre, u dëgjuan disa trokitje. Një letër kishte ardhur për të, ku i propozoi të ishte pjesë e dërgatës së Shkodrës në Asamblenë Kombëtare për t'i dorëzuar zyrtarisht kurorën e mbretërisë shqiptare, perandorit italian Viktor Emanuelit. Por Hafiz Ali Kraja nuk pranoi. Nuk pranoi, edhe pse e dinte se refuzimi i tij do të kishte pasoja për atë vetë dhe familjarët. Dhe pushtuesit italian nuk harruan. Në vitin 1943, e internuan në Porto Palermo, bashkë me të atin dhe tre nga vëllezrit e tij. Nuk mjaftojnë vetëm hekurullat, makinat elektrike ose teknike për themelimin e një qytetërimi të vërtetë. Derisa këto të mos shkojnë krahas me parimet morale dhe me kuptimet dogmatike që kanë fjalët moral, drejtësi, njerëzi, mirëkuptim, ndim, burëri, detyre të tjerë. Dhe nëse për çfarë do shkaku, gjallën dyshime në opinionin botëror mbi parimet e mësipërme, aq sa tronditin ndërtesën e civilizimit, mjetet teknike që përmenda mund të bëhen shkaqe rënimit të qytetërimit, të cilat janë shumë më të mëdha se sa rreziqet natyrore. Pas kapitullimit italian, Hafiz Ali Kraja u kthye prej internimit përsëri në Shkodër. Por një kërcënim i ri po afrohej. Shëmbulltyra e bolshevizmit po shfaqej në Shqipëri, me doktrinën e tyre të rrezikshme për lirinë e besimit dhe liritë dhe të drejtat themelore të njeriut. Kombi ndodhej në një situatë rrezikshme. Komunistët, në justifikimin e luftës çlirimtare ndaj pushtuesve, u drejtonin armët edhe ndaj shqiptarëve që kundërshtonin idetë e tyre. Në këto rrethana, shumë prej klerikëve shqiptar e konsideruan detyrë ndërgjegjësimin e besimtarëve ndaj pasojave që mund të sillte instalimi i një sistemi ku individi humbiste të drejtën për të shprehur mendimin e tij dhe lirinë për të besuar në Zot. Ali Kraja dhe miqët e tij klerik të krishterë, si atë Anton Arapi, Don Mikel Koliqi, Padër Pjetër Mëshkalla e të tjerë, bashkuan idetë e tyre edhe njëherë për të shpëtuar Shqipërinë nga fatkeqësia e radhës. Në shtator të vitit 1943, Ali Kraja ju drejtua besimtarve në xhamin e Fushçelës me hutben, që është komunizmi dhe pasojat e tij për popullin shqiptar. Edhe pse e dinte, se po i dilte përballë një armiku të egër dhe akmarrës i bolshevikët, shërbëtori i Zotit do t'ju shërbente edhe shqiptarve. Dhe kërcënimet ju hodhën poshtë portës së shtëpisë që të nesërmen. Ky erdhi në shtëpi, edhe u çun, komunista tash, shtin njerëz banu me ne, se ti ke ka kundër italianëve, ti dosh ke italian. Jo, i tha, unë me ju zbohem kur, se me ju më dan një hëllek i madh fart, në shpitë tonë u dite se që ashtë komunizme. Edhe nuk pranon. Edhe jep vas në Fushçelë, në gjamin e Fushçelë, katolike musliman janë në atë vas. Vas du me thonë flitet për fe. Edhe kë me që komunizmi se don fe, shka në atë ditë falet atje, edhe lejmëron që unë du me dhanë vasin vetë. Sot e gjoma, edhe je vasin t'u i tiftu popullit se qa siel komunizme. Edhe vjen shpi, i hedhin letre në ndirë një ashtu i qyshin
komunikata e letra e gjana në nderë dhe ikshin. Që në emën të popullit je i dënu me vdekje. Të gjendur para këtij armiku të përbashkët ndaj besimit fetar dhe lirisë dhe shprehjes së individit, klerikët katolike musliman të Shkodrës bashkëpunuan dhe e mbështetën edhe më shumë njëri tjetrin. Fjala komp në shoqëri dëfton për ndihmën vllazërore. Guri i themelit të cilës është, pa dyshim, i mbështetur në të kryerit me drejtësi të detyrës së marrë mbi vete. Shtëpia e madhe e Hafiz Ali Krajës u bë shtëpia e idealeve për të mbrojtur shqiptarët para persekutimit që do të pasonte. Shpesh mlidheshin bashkë me Padër Meshkallën, atë Anton Arabin, Edon Mikael Koliqin, dhe nuk ishte çudi që të shihje të diskutonin para oborrit të kishës apo xhamisë. Respekti reciprok për njëri tjetrin, toleranca dhe avdetarizmi mbi të gjitha, ishin një shembull i rrallë për të gjithë besimtarët. Ky respekt dhe bashkëpunim mes klerikëve të dy anëve në Shkodër i kishte rënjët shumë herët, gjysh në kohën e miqësisë ndërmjet Hafiz Ali Krajës dhe Padër Gjergj Fishtës. Hafiz Ali Kraja mbajti një fjalim historik në ceremoninë e varrimit të atë Gjergj Fishtës, duke u shprehur: "Ti je i bindur, o poet i madh, se shqiptari me lahutën e malcisë ka për të qenë gjithmonë kryenalt, siç janë helenët me Iliadën e persianët me Shahnamen. Mbasi ti, me atë vepër të naltë, i ke njoftue botës se qytetënue me psikikën e karakteristikat më të ndjeshme të popullit shqiptar. Me ty, Patër Gjergj, kombi shqiptar mburret, naltësohet dhe madhnohet para popujve të tjerë. Prandaj sot, krejt populli shqiptar të përullet, djelmia intelektuale vajton humbjen tënde, e me lotë ndërfaqe të përcjell me maunjë me dhimbje në jetën e pasosme." Si erdhën në pushtet, komunistët filluan reprezalje ndaj të gjithë kundërshtarëve të tyre politik. Dhe sigurisht, qyteti i parë ku zbarkuan prokurorët ushtarak ishte Shkodra. Përveç burgut të Shkodrës, më shumë se 20 prej shtëpive të mëdha të qytetit u kthyen në burgje dhe u mbushën me mbi 2000 të arrestuar. Aty ku morali bie poshtë, edhe ideja e drejtësisë e mbështetur në të, bashkë me ligjet, shpartallohet dhe humbin blerën e tyre të shenjtë. Në listat e para të dënimeve me vdekje, ishte edhe emri Hafiz Ali Krajës. Në kushtet e përndjekjes, ai u strehua në shtëpinë e një besimtari në Shkodër, ndërsa tre vëllezërit e tij dhe jati ju nënshtruan tortura veçnjerëzore, por nuk treguan asnjë informacion për të. Një kohë kaq e vështirë, kaq e tmerrshme s'ka. Godi gjysën e Shkodrës e burgosen. Si natën me kamion mi mbledhshin njerëzit.
edhe baba edhe aqa I thoi nëndës tash. Mos kesh gale, na nuk kina marrë pjesë në vizjen e pastrips. Ta dish këte, pa me këtë sebe, të pa në marrin për me në rrah me dyftu se ku ashtë alia. E në vjen keq për ty, se në Alin nuk e qesim, vdesim të dë, e Alin nuk e qesim prej bu, ku ashtë. Dulla që lakici, e ka që baben prej dyshe ku të e rrah në sytë tonë. Kanë hek, tortura, baben e kanë shti një 3-4 herë në letrek. Kurse agjen, 2 herë e kanë që, në zaltë kirit me vra. Thuje fjallën e fundit. Pas shpalljes së amnistisë, në dhjetor të vitit 1946, Hafiz Ali Krajo u dorëzua në degën e brendshme të Shkodrës dhe u dërgua me njëherë në hetuesinë e Tiranës, ku u torturua dhe keq trajtua për disa muaj, derisa gjykata ushtarake mori vendimin. Prokurori kërkoi dënim me vdekje pushkatim, edhe pse amnistia e përjashtonte dënimin kapital. Për disa javë, u shtruan presion. Madje një mbrëmje e morën për ta pushkatuar dhe e rikthyen përsëri në Birutës. Përfundimisht, gjykata e dënoi Hafiz Ali Krajën me 25 vjet burg dhe punë të detyruar. Gjatë qëndrimit në burgun e Tiranës, her pas here e shoqja, Zenebia, I çonte ushqimeve shëmbathje dhe merrte me vete një prej fëmijëve, të cilët kishin 3 vjet pa e parë, që kurse përndiqej nga komunistët. Ja si e kujton takimin e parë me të atin pas hekurave të burgut, Mehdiu, atëherë 7 vjeç. Ishe pregatit mi që mi furnizu me ushime me mu I mi taku. Me di, e ke rallën ti marë, mu prezentu me babet. Flani e më si fmija. Shkume në burgun e Tiranës. Nëse ishe, ishe, ishe imaginoshe që baba me mje e kërë vikshu kur pale. Edhe në fund, shkume erën e të në Tiranë. Kur ba me takimin, Duli baba. Besimi është gurra, e cila ja bën të këndshme jetën njeriut, dhe I jep atij shpresa për lumturi.
Në majin e 1928-s, Hafiz Ali Kraja bashkë me qindra të burgosur politiku dërguan në Maliq për farjen e kënetës. Kamionët që po u thonin drejt një prej kampeve më famkeqe të punës së detyruar, mbartnin intelektualet më të njohur të Shqipërisë, dietar, artist dhe klerik, që në ato kohë të erta, nuk mundën të jepnin asgjë më tepër atë dheut të tyre, se sa hapja e kanaleve mes baltës e kënetës. Në kushtet të vështira mbijetese, me vetëm 600 gram buk në ditë, pa kushtet minimale të higjienës, larg familjarve dhe të afërmve, zhytur çdo ditë në baltë, nën kamxhikun erojeve të pashpirë të kampit, dhjetra të dënuar politiku groposën aty. Njeriu duke u mësuar me të keqen ka ardhur në atë gjendje sa të mos ndiejë në zemër ose në ndërgjegje të vet asnjë pendes, kur prej dorës së tij është kryer ndonjë gjë e keqe apo një krim. Pas disa viteve punë të detyruar në frontet më të vështira, Hafiz Ali Kraja bashkë me të gjithë të burgosurit politik u transferuan në burgun e Burrelit. Aty takoi edhe miqt e tij, klerikët katolik të Shkodrës, me të cilët bisedonte shpesh rreth fesë dhe filozofisë. Dhe pas një ndërprerje 10-vjeçare, biseda rifilloi, ndonëse në survejimin e vazhdueshëm të gardianëve dhe spionëve. Afetari po të jetë edhe i varpër. Bëhet mjerim për shoqërinë njerëzore, ku jeton edhe për vetë veten. Për të nuk ka vlerë kuptimi virtyteve, të cilat për shoqërinë janë të shenjta, si dëmshuria, mëshira, njerëzia, bamirësia e të tjerë. Tre fëmijët e Hafizit dhe bashkëshorten e tij, jeta u bë gjithashtu e vështirë. Zenepja punonte gjithë ditën me një makinë të vogël qepse, për të siguruar ushqimin për familjen dhe të shoqin, që e vizitonte shpesh nëpër kampe dhe burgje. Zenepja me tre fëmijët e patën gjithmonë mbështetjen e tre vëllezërve të Aliut. Ata jetuan bashkë në një shtëpi, duke kaluar hallet e varfërisë dhe sulmet e her pas hershme të sigurimit të shtetit. Fëmijët e Hafiz Ali Krajës i vizitonin shpesh edhe miqtë e Hafizit. Don Mikel Koliqi nuk mungonte sa herë ishte festa e Bajramit. Ju silte dhurata, i këshillonte ta dëgjonin nënën, e ju jepte kurajo ta përballonin mungesën e babait, me shpresën se ai do të kthehej shpejt. Njëngo ato që nga ka frekuentuar shumë, dhe nga ka për dhe festetare që ishim, në të maja, Bajrami, Ramazani e tjera, vite pa të më shkalla. Ka këtë burg disa vjet me babin, me Mikel Koliqin. Kë vite, vite i dyti, vazhdimisht në festat dhe në vite në shpi, e ishim të gjëllë. Dishim nga barë, rishim ka shilë, në sovë hapë të dherë që ishën të kështet me motrën, kur të një pari me shku mi pull dorën në kshilotet si përmë, për shkollat, për me një gjurnane. Bashk me mungesën e tatit, fëmijët të ndjenin edhe dhunën e atyre që i shërbenin me devotshmëri regjimit. Shpesh i fyenin dhe sulmonin me fjalë, madje edhe mësuesit. Erdi një zok, një të mëcak, ma thtohti që të rashtat boret, u putë të pegjerja të jashtë, si me gjenë t'i farë në rësijet. Dhe unë e malazotë mi kapë kësë kemë,
I thamë, a shikon trumcakun, thandër, qiciron e qiciron, fatkejsi s'kush nuk pëjde ndesh. Ajo kuptaj me gërë të valiz. Tak, me ditë dhe batë dërova, më zbon aza. Të shi thash, ka me shkua me me në të banka, apo me dalë jashtë. Kje me dalë jashtë, dhe si më halë më në shkua. Familja u dëbua në Tropoj. Aty u strehua në një mulli të braktisur, pa dritare, e pa çati. Megjithatë, Zenepja u kujdes që të dy djemtë e rinj të gjenin një punë. Dhe vajza të mbaronte shkollën e mesme, ndërsa vetë vazhdonte të qepte me makinë. Prej Tropojës, Hafizi ishte edhe më largë. Dueshin 4 deri në 5 ditë për të takuar vetëm 5 minuta Hafizin. E shpesh këto 5 minuta ishin në dorën e rojeve. 5 minuta ishte takimi gjësajt. Dikush e zbatote, dikush e bate 4 minuta, dikush 3, dikush 5. Ky jo aqë, pasi minuta ishte nuk nëra. Sa i kina thanja një tjetërit, Bobs, si e i mirë, në nuk fliqë. Dhe të në gjoshin babën, në i bashin baba, bate pytje, dhe në ju përgjishim. Baba bate përësit, në i mashin mëm, si do mas kur në rëshin stinat. Pas 18 vitesh burg dhe pun të detyruar, Hafiza Likraja u kthye pran familjes në shtëpinë e tyre në Shkodër. Por asgjë nuk ishte si më parë. Hafiza Likraja survejohej këmba këmbës dhe nuk fliste me asnjë njeri. Miqtë e tij besimtar ishin bërë më të heshtur, ndërsa klerikët katolik nuk dukeshin askund. Shumë prej tyre ishin pushkatuar, e të tjerët ishin në përburgje. Për fat të mirë, i kishte mbetur vetëm biblioteka, e vetë me hapsirë ku ndjehej ende i lirë. Deri në vitin e mbrapsht 1967, kur mbi të gjithë klerikët dhe objektet e kultit në Shqipëri, filloi një revansh tjetër hakmarrës. Kisha dhe xhami po shkatroheshin çdo ditë. Dhe një valë re persekutimi filloi ndaj klerikëve të mbetur jashtë burgjeve. Atë ditë që të fiket ideja e besimit, po atë ditë, njerëzimi është i plandosur në humler të shkatërrimit. Hafiza Likrajën kishte mbërritur sfida e radhës. E urdhruan që të paraqitej sërish në dekën e brendshme. Aty i kërkuan të shndërrojnë në njeriu në ri socialist, të hiqte dorë prej besimit, veshjes dhe paraqitjes prej kleriku, dhe të dorëzonte bibliotekën e tij të çmuar. Atë mbrëmje, Mediu mori një lopatë dhe hapi një grop në oborë. Pastaj, mori rreth 50 kopjet e librit që kishte botuar Jati në vitin 1934. A duhet feja, a e pengon bashkimin kombëtar, i mbështolli me disa peca dhe i mbuloi. Aty mbolli një pemë, ndërsa disa libra të tjerë të vyer, i vendosi tek hatullat e çatis. Hafiza Likraja u detyrua të ngujohej brenda shtëpisë dhe nuk doli më kurrë prej saj,
të përballej me njeriu në ri socialist. Librat ja morën, edhe lirin ja morën, por nuk ja hoqën dot besimin në Zot. Nuk ja ndryshuan dot gjykimin për atë që është e drejtë dhe e moralshme në historinë e çdo kombi, dashurinë për atë dhëmën, edhe kur ndodhet në ditët më të vështira. I lutem të madhit Perëndi që ta ruaj popullin shqiptar prej afetarizmit, që është një humner e rrezikshme për kombe atë dhe. Amin. Libri i tij, A duhet feja, a e pengon bashkimin kombëtar, mundi të shpëtojë prej furisë shkatërimit. Disa vite më vonë, Mehdi u hapi gropën ku kishte fshehur thesarin e babait të tij dhe mundi të nxjerrte të padëmtuar vetëm 17 nga kopjet e librit A duhet feja, a e pengon bashkimin kombëtar, të cilat përcollën deri në ditët e sotme një studim filozofik me vlera për çdo kohë që kalon njerëzimi. Një udhërrëfyes të çmuar të tolerancës njerëzore dhe bashkëtesës fetare, i përkthyer sot në disa gjuhë. Hafiz Ali Kraja ishte i pafuqishëm për ta ndryshuar atë regjim, por asaj regjim nuk mundi ta ndryshonte atë. Ishte i dënuar për të qenë i ditur e i ndershëm, cilësi që diktatura nuk e pati kurrë fuqinë t'i adopsonte. Nuk e pati fuqin të zbe dashurin e ti për atë dheun, Zotin dhe njeriun. Allahu Akbar. Në një kohë ku njeriut nuk i kërkohej gjë tjetër, veç se të ushqehej e të mos mendonte, Hafizi shqetësonte edhe me heshtjen e ti. I trëmbeshin urtësisë e ti. Kohët e erta nuk zgjasin për gjithmonë. Njerëzit e ndriçuar jetojnë për gjithmonë. Me kryet naltë.